pari të ajo që e tha Gzim të raportin ndërkombëtar tjetër, i Reporters Without Borders, jemi të folë për një raport që kur ka ardhë lëvizjave vendosje në pushtet, Kosova u pat përmirësu disa pozita me të drejtë, për shkak se në fillim ka pas iniciativa të mira. Tani ato ndërkohë lëvizjave vendosje e ka ndru mendjen për mënyrën e qeverisjes, dhe na kemi postim nga kryeministri që e mirëpret raportin, edhe që e konsideron si Reporters Without Borders si organizatë kredibile. Mas një kemi reagimin e dytë, kur u bo negativ raporti, kur dul negativ, tha jom të i dëgju kritikat edhe kom i adresu. Dhe prej asoj tani dulem të faza kush është këtu shpiuni, që po kallëzën që apo ndodh. Edhe po kallëzën të hujve që apo ndodh. Pra nuk do me thonë, pushteti nuk merret me çka po ndodh, dhe qysh mos me ndodh çka po ndodh, po pse ju po kallëzëni që po ndodh. Dhe njëjtë është edhe me raportin e progresit. Raporti i progresit është 100% faktik. Nuk ka mendime aty, nuk ka opinione. Thotë që kjo ka ndodhur, dhe prandaj nuk ka progres. Edhe i njëjti është përdorur prej lëvizjes vendosje me vite të tona kanë bu konferenca për shtëpe tjera. Dhe veç po du me thonë që të piktura rajonale, na e kemi konsideru vetën me të drejt për një kohë shumë gjatë kampion të lirisë së medias në rajon. Dhe na sot jemi bashkë në nivel me Bosnjën, edhe jemi në nivel me, do me thonë jemi në nivel me Bosnjën, ku s'ka progres. Qysh është e mundur Kosova me qenë në një situatë të paqes, edhe mos me mujtë me bo progres, e Ukraina, midis të luftës, me bo përpjekja dhe me pas progres në lirinë e medias. Pra, disa obligime që kanë pas me kry, ata i kanë kry. Na kemi dështu me bo detyrat e shtëpis, si autoritete publike po flas, dhe rezultati është ky që e kemi. Dhe, sidomos ditët e para, kur dul raporti dhe na fillu me përmend, u përdor për sulme, e pastaj u vazhdu. Pra, vend se me thonë, ok, ndodhi raporti progresit, hajde po përmirësohemi, del Donika Gërvalla edhe i qunë gazetarët e mediat rrugaq. Pse? Sepse si ka pëlqy diçka që ka ndodhë në studio. Kështu që përveç që jemi keq, brenga jam është që nuk po shoh asnjë lëvizje që situata me u përmirësu. Ambienti po shihet që është kogja toksik edhe një situatë disfavorshme për ta ushtruar profesionin e gazetarisë në Kosovë, sepse rrjetet sociale, mediat online, edhe këto komente që vazhdimisht dalin. Dhe një inxhiniering prapa tyre. Absolutisht, po e bëjnë thjesht një ambient që është shumë toksik edhe është shumë vështirë mu ushtru profesioni. Gjatë këtij viti kemi pas sulme jo të vogla, përmendi edhe flutura, pra 70 raste të sulmeve, kërcënime, pengesa të vazhdueshme, gjuhë e ashpër, e papranueshme, përfshi sidomos këta zyrtar të lartë cilët i diskutuam. A janë këto shifra alarmante, zonja Dema, dhe a ka reagim të duhur apo ka dështim të institucioneve për t'i trajtu këto raste? Absolutisht janë alarmante se janë, që për shembull 2023 i kemi 74 raste. 2024 zbret pak në 53 dhe tash se kemi përfundu ende vitin jemi në rreth 70 raste të sulmeve prap. Dhe është situata pak a shumë e ngjashme me sulmet, numrin e madh të sulmeve që ka ndodhur kur ka pas protesta, demonstrata në veri, kur e dim që atëherë ka qenë situatë ndryshe, sepse So kanë qenë atëherë të situatën e veri, parafërsisht? Rreth 74, po 74 nëse s'gaboj, rreth 74 ose 5, që po i bjen që kemi një vit me raste të barabarta me atë vit. Veç me shtu, do me thonë, kur kemi pas 74 raste, arsyetimi i qeverisë ka qenë që mos na fajsoni neve, sepse gjysma ka ndodhur. Gjysma e sulmeve është e vërtet, kjo ka qenë e vërtet. Pyetja është sot kanë me fajsu. Tash në qoftë se na e kemi këtë vit me numrin e njëjtë të sulmeve, që e kemi pas në qatë vit, kur gjysma e sulmeve kanë ndodhur në veri, është e vërtet që ka ndodhur atje. Edhe natyrisht se fajson kërkosh pushtetin për ato sulme, as nuk është fajsuar as në atë kohë. Kjo po tregon veç për një regres tepër të madh, edhe një, do me thonë,
thonë, unë nuk e di çka duhet tjetër me ndodh me u alarmu shoqënia në këtë vend për lirinë e medias, seriozisht nuk e di. Tash, do me thonë, çfarë që normalizu kjo... Kjo është si me krahasu gjendjen e luftës me gjendjen e poqës. Sakt. Na po flasim për një vit në rrethana, në një muaj që rrethanat kanë qenë krejtësisht jashtëzakonshme. Edhe funksionimi ka qenë krejt jashtëzakonshëm. Sulmet kanë qenë për arsye të jashtëzakonshme të situatës atje. Edhe po flasim për një vit që ish dasht me u konsideru vit normal. Qaq ma tepër që është një vit zgjedhor, që ka pas shumë zgjedhje, edhe në këto vite kryesisht pushtetet din me provu me i rregullu raportet me mediat, mos me pas shumë sulme sepse u konvenon. E tash nëse na në një vit të tillë kemi kaq shumë raste që krahasohet me çat vitin tjetër, për një me është, do me thonë, zdi kisha pas shumë qef, po e përsëris me pas dikant prej pushtetit, veç me pas që ka mendojnë ata për këto raste. Me siguri spajtohen me statistika dhe me kur gjo që ka ndodhë, po ato janë publike. Reagimin institucional të institucioneve të drejtësisë, që keni pa në krejt këto raste? Po, reagimi institucioneve drejtësisë, besoj flutura mundët se i përcjell për so afer me shumicën është dëshmitare edhe në seanca gjyqësore dhe i monitoron ma mirë dhe ma afer, po ideja është që si AGK vazhdimisht kemi lobu edhe vazhdojmë me pas një kërkesë, e cila nuk konsideroj që është privilegj për gazetarët ose për punonësit e medjave, po thjesht kërkesa jonë është me i trajtu rastet e sulmeve ndaj gazetarëve me më urgjencë edhe në mënyrë më specifike. Sepse nëse na i demotivojmë njerëzit me paraqit rastet në polici, fillimisht e mandej me shku rastet deri në organet e drejtësisë e me u trajtu, me u gjyku në fond, kemi me pas situata kur ka sulme edhe thjesht nuk raportohen. Kjo është frika jam ma e madhe, do me thonë që ka me pas sulme edhe nuk kanë me u raportu, sepse ka pas janë disa vendime që janë marrë prej gjykatave që me gjitha to janë i shajnë një sinjali vogël i mirë, po unë kisha pas qef me pas pak ma shumë. Me pas dënime të ashpra, me pas më shumë raste të trajtume, në mënyrë që me i demotivu krejtësisht ata njerëz që eventualisht e ka në plan me i sulmu mediat ose gazetarët. Edhe kjo besoj kishtë qenë mënyra e duhur qysh me ndalë këtë diskurs, sepse nuk po ndalët në aty u bothirje me ndalë, nuk po reflekton kur ko është thjeshtu i bothirje. Kështu që ishtë dasht me funksionu shtetin këtë rast. Po shteti vetë po na sulmon, kështu që s'di që adët me bo. Para se të vazhdoj, të shë disa përvoja të gazetarëve, Zonja Kusari? Të përgjithësia edhe përgjigja institucionale, mas pari, du të me po dallimin e mes të... Aspekti kriminal, po flasim se mas ne do të flasim për padit slep që tash jenë bo një... Po, do me thonë pëndojna qasjen e policisë dhe prokurisë në një rënon, edhe qasjen e gjykatave dhe sistemi gjyqësor, qysh edhe kemi po dhe raport progresit në përgjithësi, ka lavdata për sistemin gjyqësor, bile në eventin e BE-s ku diskutum raportin, u hap eventi me ato që progresi ma i madh që ka ndodhë në sistemin gjyqësor. Kështu u shik edhe prej zyre së BE-s. Qyre, faktet nga kallëzojnë që në vitin 2024-2025 mbrojtësin më të madh të lirisë medias edhe shprejes e kena pas sistemin gjyqësor. Ki vendim të gjykatës kushtetuese, që e ka rëzu një për ligjeve më të rrezikshme që i kemi pas në njëherë. E kemi rastin e IKD-s në gjykatën supreme sa i përket KPM-s, që është metoda jone vetme me parandalu kopjen e ati institucioni, në tërsi, sa të ka ndodhë shumë problematika. E kemi raste gjykime, sidomos në veri, të paktën 2 ID-ve që janë gjykime të mira në harmoni me standardet e gjykatës europiane për drejtat e njerëzit.